dhe zënafrojnë duke shpjegu disa ajetet surës Luqman. Inshallah Allahu xhilana e bën asaj që më dal fund. E dje janë nisur me shpjeguar disa prej thënieve të Luqmanit alayhi salam. Kto shkëna ti fol janë disa prej haditheve, disa janë prej librave të mëparshme. Të cilat do thotë kanë ardhur te muslimanët apo janë regjistruar në librat e historisë. E këtu, doktor Shefqeti do thot i ka zgjedh disa edhe kisha dëshirë që mos mi ka përci asë njënë po me i lëgju se se cila këshil e tina do thot ashtë urësi në veti. E dje i lëgjum disa për i këshilave tina e sot në sholë përësëri do të vazhdojnë. Po thot o birë për zgjedhi me zliset me kujdes e nëse sheh që në ndonjë me zlis përmendet Allahu Gjeleshanuhu atëherë ullu me ta, sepse nëse je i dishëm, atëherë ke dobin nga dija jote, por nëse je i ignorant, atëherë të mësojnë të tjerët. Me gjithë shka është që kjo është, shka naj në hunqë, dhe thëtë me bo muhabet rëdhini të Allahut u dhulgjire. E kita është po e këshilon djalin e vetë, me izgjedh me zlisit, mos më hunë që ka mos. Djetarët islames pjegojnë se djali i Luqmanit ko ka konë pa besimtarë. E masën e me urësin që ka i ka pasë dhe të Luqmani, duke folë me ta, duke e bindet, ashtë bon muslimane, elhamdullat, edhe ka vdek masën e dhe të në të uhid apo në besim. E tash po e mësën se si djali dhe të dvetin, a këshillat më të mira normal që ki gjef mi alon e vladit ta. Edhe ki po i thot me izgjellën me gjliset. Nëse ki dituni, dhe thot kanë dobi njerëzit pja tina me gjlisit, edhe ti ki dobi. Po nëse nuk kije, mëson në atë me gjlis, në të cilën dhe thot me gjlis përmendet Allahu dhe gjilat. Shka po thot, pastaj nëse Allahu ju shikon me synin e mëshirës të përfshin edhe ty mëshira e ti së bashku me ta. Që kjo është shumë interesant. Kjo është ka dhe me thonë o vlezën, këta e kina spjegu, është edhe në hadithin e pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Në të cilin hadith, ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, nuk ban puna vaki me umledhen musliman në një vend, edhe Allahu dhu gjelal mësmi ka pëlluë me mëshirën e tina. Ha? E masën e kanë vetë pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, ka thonë, po nëse në atë mezhlis ka dhe një kushi cili nuk e ka atë qëllimin për me përmenë Allahun, ka thonë për nga meri, a është edhe ajnë mesin e tire? Po, edhe ajnë është i përfshim me rahmetin e Allahu dhu gjilat. Dhe thotë veç me u ullën me gjlisin ku përmenet Allahu dhu gjilat. Pa marë parasysh se me qëfar do mendimi edhe me qëfar do qëllimi t'i shkon e kje se vanë. Kina spjegu dhe thotë për këtë haditha për tënë para 2 vjetë, 3 vjetë dhe s'pon kujtojt bashmir, ama që shme thonën edhe kjo fjallë e urt e Luqmanit, që ishme thonë vazhdanë masane edhe të pengamert tjerë, nuk ka veç të Luqmani, po ashtë edhe të Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. Për këtë arsye, me izgjedh me gjlisit edhe me ullë në me gjlise në të cilat përmendet Allahu dhu gjilal, ashtë një metë për anës Allahu dhu gjilal. Pse edhe ti dhe thëtë e kje se vapin atina me gjlisit që e hunë gjati, pa marë parasysh se me qfarë qëllimi dhe thëtë kishku. Masaj për thëtë, o birim, mos o ullë në për me gjlisit në të cilat nuk përmendet Allah. Sepse nëse ti je i dijeshëm, dija jote nuk të kryn pun fare. Por nëse je ignorant, atëherë vetëm se ta shtojnë pa diturin. Dhe thotë nëse hungjës në një mezhlis, i cili mezhlis dhe thotë folin lafe pa lidhje, a ka dobi ati diturinja jote? Jo, s'ka dobi, pëse se nuk ka ven ati për mu përmendën, dhe thotë dërsia. Ashtë ven ati për mu përmendë që tërkush në udhubila, që i tani alehi la'anë. Ashtu që edhe pse i dobishëm ti, do thot njerëzit nuk kanë dobi për ti, nëse s'ki vend janë të natë mezhlis. Por nëse je ignorant, veç ka shtot ajo gjehli edhe paditoria, hala ma shumë. Pastaj, nëse Allahu ju shikon me syt e hidrimit, të përfshin edhe ty hidrimi i ti së bashku me ta. Ha? Sikur shka ashtë razia Allahu dhu gjilal, të mezhliset e khajrit, qashtu ashtë edhe hidrimi Allahu dhu gjilat të mezhliset e shërët në ullu bila.
Sara ose na kemi këtu në Shkup. Hiç mos me shku ma lart, kapta. Shka njeri, për shembull, ahungjën në një kafe, ja ahungjën në një vend, edhe taj vend ka qilu da njeri keq. Ha? Edhe kanë ardhë njerëzit me vratë keqin, ka shku edhe që të kush për dhe fatimat keqin. A kemi këtë rastë për dhe? Dhe thot, duhet njeri me zgjellë venin se ku punë. Edhe që ati ku a ullë, qëfar me gjlisi ashtë? A ki do bi, a ki da? Nësa me gjlisë në të cilë përmenet Allahën, e ki e shpërblimin, edhe pa e pas njerët heq shpërblimin. Por nësa me gjlisi keqë, ka me të rokën hidrimi Allahu du gjilër, edhe pse s'ke shkuti për da një punë të keqen, ama masje me të, dhe thot të rokë edhe hidrimi. Për këtë arsye, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka përmendur një hadith shumë interesant. Hadithi interesant që është, ka thonë njeri, shkon të kush të qaj shka shet miska. E kush kush të qaj shka shet miska, e shka banë? E në gjerë njënë për miska dhe thotë që të dorë, edhe ta banë pak me miska. Edhe gjenë era mirë. Po me konë që janë që cjashe janë, dhe tërë. Ska qef kërkina me jabon me miska. Ndë është ta dorë nuk ta banë me miska, ama tërë sa i ati, i njën ernat e mira. Ama kër shkon të kovaci, ha? Shka kemi një? Tim kemi një, jam tërë. E me bo me këci da një gacë, t'i gjek teshat. Po mës t'i gjek teshat, kur vinsht të shpija, edhe shpijës ta njën erën e petimi. Sikur shka shpesh herë në banë për në vaki, si do mos ato shka nuk pinë duhan, kur shkon të shpija, ku ku kështë konë me kam pas kënë e ta vëtën, mini herë morin pytje, se njën erën e duhanit. Ma që shto a gjitha erë. Te une që shto ashtë, për të të se dihën e. Po ma si po kesh i pas mi njën hatë valja vëtë. Ashtë që dhe thëtë veç me ne, dhe thëtë në vendi ku nuk janë të mira, e merë atë timin. Kur gjo më pësmarë së timin e merë, e isha Allah Allah vë gjilë në arun, prej me gjliseve të cilat nuk janë të kherit e nuk janë të mira. E këta, du të mi amësu në akujna, fëmive ta. Ta. Pse se, për ata ma shumë të dhemë zemra. A dhemë edhe për këshirë, ama për ata onin ma shumë të dhemë zemra. E na shpesh e di shofëmi fëmijët e tonë, sa ati apo në dy majtë e njaj natës, ku a bëjmë filoni, vëlla sa, po ku je be gjallë, qenë kanë terë janë të lyrë, ka këta. Terë një, terë një, terë në tretë natës dhe thëtë, e ka përse në gjithë natën, masë në gjithë ditë në flenë, ka atërë normal që s'ko bërë qenë. E na duhet me u mënduë, ka pëtën me posë ndikim të ta, që mi mësue me nejtë në përvenet kajrit, përshka për me posë fitim, shpirti tina edhe trupi tina, ha? Edhe menja e tina, edhe me u mundu apëton që me i kontrolu her pas herë, që nësë me hu kohën në përvenin në të cilat e thot nuk ashtë razi, Allahu atin e i kosh mifar. Thot është thënë Lokmanit, cili njeri është më i dituri, ka thonë, aj që nga dhja e njerëzve e shtonë dhjen e ti. Ha, i ditë shumë kush këka, qaj shka shkon me mor dhije. Dhe thot, a i ka dhije, po ngon edhe një dhije, e shton hala ma shumë dhije në tina. Shukur pazar, këtë ma shumë, të në ti trektari, ha, ti malë, po shkon bëjnë edhe pak, a bandë këtë, jo, veç shka qëtohet, dhe thot, malë, hala ma tip, edhe dhija që shton. Dhe thot, ki dhije, po mledhe edhe pak ma shumë, hala ma shumë, ma i ditë shumë. I është thënë, cili njeri është më i miri, ha? Folëm që dhe është ma i ditëshmi a qaj shka ka dhije, për shkon me mërë dhije hala ma shumë. E ma i miri kush këka? Ka thonë i pasën. Ha? Pasanik dhe thotë, më thonë këka, qka më thonë njeri mirë. I është thënë, i pasuri me pasuri, ka thonë jo. Por i pasuri që nëse të tjerët kanë nevoj për të mirat e ti, u a jep atyre. Dhe thë që kja është aji, i miri. Ka pare, ka pasoni, dikush ka nevoj për paret e tina, për pasonin e tina, e aji ndihmon. Ha? Aji ndihmon që kiko ka dhe thët aji njeri mirë. Por nëse jo, ha? Por nëse që landa një shka pare ka, a pëtën, po s'ka që e ku ju një mund njerëzve, nuk mund të ajap të mirat, atëherë i le të qetë të tjerët. Dhe thot,
Ki shka është shkërt, i thënë këto Macedonë, këto pratës shqip, i shtrilë. Dhe thëtë pare ka, ta maqarë, pa. Dhe thëtë pare ka, i lipin, ala më vjenë ketë, sënë t'i maja, pëta. Po mirë, po edhe kje ka petë një të mirë, shka e ka një të mirë, po qëtë bile si lodha, pëta. Dhe thëtë qëtë i lenë rahat. Ashtu që, më konë i pasur edhe me pas pasuni, ashtë një bereqet në vetë, për ata që njerëzit duhet me falënderu Allahun, Dhul Gjelal, për ato të mirat të cilat Zoti ja ka dhënë. E falënderimi i pasunisë qysh është, nuk kam veç me të thonë zotë beti të falënderit që kam ke dhënë, ja. Po falënderimi i pasunisë është me dhënë zeqatë. S'ki nevojë hiç me thonë falënderit, dhe që jepet i zeqatin, ajo e dhënja e zeqatit tanë është falënderim i pasunisë. Falënderimi i menës, çka Allahu Dhul Gjelal ne ka dhënë, çka është namazin. A e falë namazin, e falënderova Allahu Dhul Gjelal për menën çka ta ka dhënë. Falënderimi i shnetit çka është? Falënderimi i shnetit është Ramazan. A e mojtë ti Ramazanin, po e ke falënderu Allahu Dhul Gjelal për shnetin çka ta ka dhënë. E haxhi mas në është kombinim pak ma shumë, edhe i pareve, edhe i shnetit, edhe i menve, edhe i kejtë. Ashtu që këto veprat të cilat ne ka obligu neve Allahu Dhul Gjelal, sikur shka për shembull namazi, sikur shka zeqati, sikur shka haxhi, të thotë për shka janë, që praktikisht me e falënderu Allahu. Praktikisht me vepra me e falënderu Allahu Dhul Gjelal për menë që ka ne ka dhonë, për shnetin që ka ne ka dhonë, për pasunin që ka ne ka dhonë, edhe për shumë gjona tjera të cilat nëse dojna me i numru, suni numrujna, inshallah Allahu Dhul Gjelal me e bereqet. Pikshilave qera shka ka thonë, është thënë Lokmanit, cili është njeriu më i keqë. Që ta i na folëm për njerin matë ditëshëm, edhe folëm për njerin matë mirë, e tash, ma i keqë cilë është, ka thonë, ajë që nuk e ka dërë nëse e shofin të tjerët duke bërë keqë. A i ke po dikush banë keqë, po banë mëshefta zi. Pse e ka një pikë marë, e ka një pikë mirësien ta, e ka një pikë imanit, të disa i vjenë marë për njerëve. Ama qaj i cili banë keqë, hapta zi, pa i ardë marë heqë, e kja është ma i keqë, ishalo Allah në gjilë, nuk në përpjek me ta. Ishalo Zotin nuk në përpjek me ta. Me njerën e keqë. Dhe thëtë, kur i hupët marëja, atërë mo, atina, s'ka më përëdhën që. Për këtë arsyje, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, njëjtën e ka thonë, po me qëra Allah. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e tina, fe illem të stahji, fe faal ma shi. Nëse nuk djenë marë, banë shka të dush. Dhe thëtë, marëja, ashtë i imanit. Për dere sa njeri ka marë, dhe thëtë, ka mirësin ta. Frek një ditë u zateta me një gurbet qatë, viteve në adhajta kishku në gurbet. Edhe gjatë kohë nuk ka artë e na këto. Kër nuk ka artë e na, e shefa kuhtën që shumë gjana ka ndryshu. Po hoqë be tha, mu më kishtë nalë sahati, viteve në adhajta. Pse më kishtë nalë, po për para tha, kër hishmi në notë, e na folë këta një kush dhe një sen, u skuqshmi. Na vike kuqë. E sot, i folë dikujna, hiq nuk kuqë, ta i folë, a si folë, sigur mësimi pas folë hiq. Qërë, subhanallah, që ishë kishë vërejt këtë cilësi, këtë dukuri, që ka mo për shimën të rinia jonë. Sa i mo i ka mo 50 vjetë. Ama kër ishë ato, tritë të bon gabim, e këtë dhe një sen, ju folë, edhe ato asë nuk kuqën hiq, asë nuk e morën parasysh. E ka vërejt, aftën se e kina hukna këtë bereqet, që ka i kina posna për familje tonë. E inshallah Allahu Dhul Gjelal nuk në banë për atin dhe që me banë vepra të këqia edhe mësë më uku që hiqë edhe mësë më në ardhën marët se këte janë njerëzit ma të këqinë si për fasin e tokës. I mërën vesh dhe të për ditëmin, për ma të mirin edhe për ma të keqë. Lokmoni i ka thonë birit, që dhe shpesh herë për menet, Lokmoni i ka thonë birit, birit vetë. Pse? Se mas shumë t'i shka ki qef me këshilu, ashtë djelja. Edhe pse shpesh herë djemë të tonë nuk të angojnë, ose abe babi e mojnë te për tëse, abe baba, didën i mua vetë qitë. E njësë a i zakonisht ta përmenë, një herë, dy herë, tre herë, katër herë, edhe mo t'i e këpsu përmenë që ta. E a i nuk e ka gajli që ti si këpsu përmenë, po a i nuk polipi ti e me mësu ti, po polipi ti e me praktiku.
E tërë sa ti nuk e praktikon, ai ta përsëri. Se kujton se ndoshta se din. Ati e ke mësuar më përmend shkit, ama por derisa nuk e sheh që ajo punë po zhvillohet në trupin tënd ose ti po kije dobi pi asaj këshille, ai non stop ta përmend. Çai ka thon, o bir, mos ta han ushqimin tënd vetëm se të devotshmit. Dhe për çështjet e tua konsultohu me ulemon. A ke po shqiptar që stojt e ka vra buka vete? A ke një këtë lavë dhe njëra jo? Qka dhe me thonë kjo e ka vra buka vete? Kur t'i dhash buk atina shka nuk meriton mi dhonët, a i bonë se vep njësër me ta bonë vore. E për atas ty dhe thot, njerëju duhet me u kujdes se kam për ushqen. Edhe kujna për jep buk. E këtu i ka thonë, dhe thot, bukën dhe shmjadon njerë dhe votëshëm, për edhe kur ki da një problem me u konsultu me kam më konsultu me njerëzit e mëqen. Njëtën e ka thonë dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la tu sahib illa mu'minen, wa la yakul ta'amuka illa taqi. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mos e shoqëro përveç se besimtarin. Ha? Mos e shoqëro përveç se besimtarin, edhe mos ta han bukën tonë përveç se çaj shkash ti devotsh. Subhanallah. Do thotë kjo këshill, a thon Lokmani ka thonë, këtë urësi, të si Allahu Dhu Gjilal ja kanë bjellë në shpirtin e tina, si kur shka e përmenën që ka shku Gjibrili edhe ja kanë bjellë urësin, kura që të nesit sabah e ka pa që Allahu Dhu Gjilal e ka fërnizu dhe thot me urësi. E të njëtën për thot kush edhe për nga meri, sallallahu aleyhi wa sallam, mëse shoshra përveç se besimtarin edhe mundohë që mësme hongër bukën tonë përveç se qaj shka ashti i devatshu. Për thot, nëse njerëzit krenohen me fjallët e mirat të tyre, atëherë ti krenohu me heshtjen tënë. Ha? Dikush për shemull, ka lafet mira, ka muhabetet mira, kur hindot, të knaqë muhabeta këta. E ti nëse nuk i e lafet mira, nëse nuk i dhe thot muhabet mirë, shka heshtë, nga. Bile, ke ngu di shka, se nëse folë da një budalaki, masë një kanë më të përmen njerëzit, qërë vaj i shka tha, e foli që shtu pa lidhja, se foli që shtu pa vena përve. E kjo në ndodhë dhe neve, ka dhe një herë apëta. Pse në ndodhë neve, për atërshqy se ja nuk e kina informatën të aman, ja nuk e kina lidhzu të aman, ja nuk e morë në vesh që atë pun të aman. E për atërshqy nëse nuk e ki informatën të aman, ose një pun nëse nuk e merë vesh të aman, atër ma minë ashtë mës me folë. Që se si ta folësh, njerëzit e din që e ki gabim. Atë ndodhë ti më laferit, po mërë ndodhë dhe mua. Një ditë, në hudë be këto, unë e të dhomë një këshilë e për i thamë gjematit, po gjematë, më shëllë një telefonat kërë këni në gjami, mëse bani ati të të lëshfarë muziki ati në gjami. Edhe, ja ku më dalashite, autorit e kësa nga të për i thamë Mozarti. Kërë më shënë usos këtë dërësi, kur dulëm të anena, një profesor i jo një ndërum i muzikës i cili falit të na, e rëta hoqo, kjo nuk ashtë e Mozartë, kjo ashtë e Beethoven. Kjere, juve ju keshët, a bojtër, edhe mu më keshët, ama nuk do të mu keshë, pse? Se pepi se nëse e njën dhe një kush këtë dërth, i cili e din këtë melodi të aman, a i shka ka me thonë, hoqa s'pas ka vezë, a ka muzika heqë. Ha? Për këta kështu dhe thotë, qka do që ashtë, dhe thëtë dhëtë me thonë e saktë. Po edhe në muzikë kohë, ja, dhe thëtë dhëshme thonë autorin të amanë, a muë për momentin nuk mu kujtoj ke Beethoveni, e thash Mozartë. Ama ti e thua, ama i ke thonë dalashë. E dikush ma thënë e vjenë, thëtë e kje dalashë. Edhe plotë rastë tjera ka këta. Një api rastëve për shemët, një urolog. Shkonë për shemët me falen gjumajnë. Kur shkonë me falë gjumajnë, hoxha ku ka kanë të folën për hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që kur të urinojsh duhet me urinu poshtë, jo pin kombë. Ha? Se hadithi më thënë vazhdon aty, dy veta janë bën azab, njëri pi të dyve, për shkak të bën azab që kur ka urinu do thot pin kombë, e ka stërpik teshat, më thënë më çdo tesha ka fal namaz. E shtaj hoxha po don me lidh këtë punë me shka me medicinë. Edhe shka po thot, po thot, a i keni pa gra, për shemë, nuk smunë për prostatës. Pse se kur urinojnë, urinojnë ullë. A në gratë nuk urinojnë për në kamë. A pëtanë, po urinojnë për shumë. E hoxha, a i hoxha, i doktori, urologi, pëngonë këtë
درس خوجس اما سنی نماز یوس درس ای تو براتی نا کولیگستان مسپرزیت کا مدیسینا سے گراپ نو کان پروستات ہچ کورس کاس کاس کامو کاس کاس کامو سمو او کوپتو اشتو چه edhe nëse dol me fol edhe hoxhin kofsh apo ha se na hoxhëllar kena qef mingu ma shumëti dhe thot edhe hoxhë kof dhe thot duhet me thon informatën e sakt apo informatën e sakt jo me thon informatën e cila nuk ka tamam se masani dhe thot del në rren po mos delsh në rren del në glupos apo dhe me ki s'po marrë ka vesh ki shka fol dhe thot këtë qonë palinë Thot, tre veta, ha, tre veta, njihen vetëm se në tre raste. Trimi në luft. Thot, apo do në me dikush nga trema jo? Po, luft mire dresh, trimi jeti. Se kur i lanë pache, dhe thot, këtë bom në komandanta, së kuna shqiptate, ke po, komandant filonti, komandant fizdeki, komandant aj, ama kur akon lufta, sa kon komandant hiq. Ha, Ska pas lidhje dhe thot me komandant me. Ka ma qëtaj në pache, s'ka gajle, bëndë komandant a plan. Bujari në varfëri e nevojë. Ha? Dhe thot qaj shka bujari. Edhe mu bo i varfër. 14 vjet i vjen era domaqin. A në pse ka rëmë këta? A ma sjedhjet, lafet, tabiatet i ka të bujari. E qaj shka bujari, A pëton, edhe kur varfnohet, diktohet ajo bujaria e tina. Ama qaj, shka nuk ka bujarë. A pëton, mi anon parët e dunjoj, shka i mire dhe që s'ka vehe, s'ka lidhe ka, ka bujaria. Edhe i buti, ha, diktohet kur në hirdërim. Qaj, shka është njëri i but, kur ta nervëzësh, kur t'ja hipsh temperaturën, e që atëherë mire dhe që, ha, është i but apo jo. Ama të hangër, Kishë me thonë në pëton petla, këtë janë dëbut, këtë janë për malak. Ama kur djenë puna ma se me u shkorilizu, e kur djenë puna me unda, e kur djenë puna me thonë në hakin të aman, e ati mire dvesh të aman, qaj shka është i burt, e qaj shka është i dishëm, e qaj shka është i urt. Atëherë dhe thëtë del në shesh, dhe thëtë butësia e tina. Inshallah, Allahu dhe gjithër, në banë trima, në banë bujar, në banë dëbut. Pra ta që dhe thëtë, i ka përmenë të, të cilësi kush, Lokmani atina i kohë salavat në shpirtin e tina. Pasaj ka thonë tre veta, njihen vetëm se në tre raste, i menqëri në hidrim. Dhe thot, kur të hidrohet, dhe në shesh menqëri e tina. Ha? Trimi në luft dhe vëllau jytë, kur ke nevoj për ta. Ha, vëllau kush ashtë, që atëre kur ki nevoj për ta, a i vjen të zgatë dorë, atëre që ki a vëllau ta marë. Ama jo t'i ki nevoja i t'arran, e t'a mshel telefon dhe nuk don me një për t'ije, s'ka për t'i nga për gjohë. E për këta s'fyrë nëse don, mi dita ashtë i menqëm, a ashtë të rem, edhe a ki vla ka man, në që të tre raste e merë vesh, dhe të trimnijën e tina, e merë vesh menqërijën e tina, e merë vesh vlazni lëken e tina. Pasta i thot, ruju justifikimeve të tepër ta, sepse rrenën e shëqërojnë justifikime. A përmend një vesh fjallin justifikim? Unë e tëri sëtë se këmë ditë. Ha? Po, më arsjetu, Allah është për lehë. Ha? Kjo bak, nuk ka bashkë si Shqipa, është si ma gramatik të apëtën, po unë e pëllitzoj që me pasë përfitime dhe fiksajtë. Dhe thëtë, justifikim koka me shfajsu vetë vetin. Dhe me ke, vala, unë e s'jam faj, unë e se këmë bon, unë e se këmë marruë, s'ki nevoj me shfajsu vetë vetin. Ha? Nëse dikush thot da një sen, nëse fol da një sen për ti, ose ta nxet një shka shka si ki hiq, ti ne rahat më së mërzit për këtë punë. Ha? Pse? Se njerëzit ti nxesin nga lipnica, edhe ti heki. Ha? Ti nxesin edhe ti heki. Ama me bo me anxitive të vetit ta, atër e masën të hekër përsh. Për këta si ju s'ki nevoj, me ullodhë shumë, me shfajsu vetë vetit, një e kombo, jo se kombo, jo vallaj, jo bilaj, jo talaj, Pse Allah i din. E ti mu nohu vetit mos më nxit. Sejnë. Se si ti nxetës, mo e bashkë me shne. E së në të hekë kërkushme. Thët,
kam botur, hekur dhe shumë tjera të rënda. Lokmoni, alayhis salam, po thot, dhe me ke maj rani sen, të thot ko ka hekur. Një herë e vetë që njoni, qëla është maj rani, a një kilë hekër, a një kilë ujë? A i tha, një kilë hekër. Ama një kilë hajë, një kilë ki. Dhe thot, nuk matër kështë gjonë, të këtëm. Po qka? Që ishë me thonë, sasija e sajnë, në? A përdojnë, me sasijën tjetër, pa mu këpane një thest malë, anja a pëshën një hekra, a një teg i vogë, dhe të të pëshën. Dhe pra të sujë, hekri koka për elementeve shka pëshën mas shumë ti. E pra të sujë dhe ki, lokaman në hekimi përdojnë, hekër këmë bajtë, dhe me ki nuk ka maran se hekri, i cili element, dhe të Allahu Dhul Gjelal e ka zbrit për qilë. Hekrin, dhe të Allahu Dhul Gjelal e pas ka zbritën për qilët, koka për elementeve dhe të mat rana. Thot edhe këmë sejnë e tjera këmë majtë rena, por nuk kam barë të diqka më të ranë se sa fëqinjë i keqë. Ha? Zotë i mos nga përpjekë të atë, me kujshien e keqë. Dhe thot, kujshia i keqë, ashtë halo ma ranë se sa hekrin me majtë. Njëjtën e ka thonë për nga mirë sallallahu a.s. Qështë ka thonë për nga mirë sallallahu a.s. Ka thonë, Allahu me inni e udhu bike. Ha? O Zotë, unë e po të luti, që ti me mbrojtën pikuna pikujshijës me temel. Me mbrojt pikujshijës me temel. Se pikujshijës qka me qadrë mbrojna vetë. Qka dhe me thonë kjo pikujshijës me temel edhe pa temel? Arab, për para të thëtë kanë pas shpia me gurë, ndreshta, për i kanë pas edhe qadrat. E ka mërë qadrën e ka mënu në shkretin. E me thonë që i ka qilu da një kujshija i ketë, qka ka bu? E ka më ledhë qadrën, ta shku që të rëpun, letë. Ama temelin burë, së një merë me vetë. Ha? Dhe thotë, ato dhe thotë vënohën edhe masë një mua nuk heken për atë. E këtu, shka për thotë, ma i keqin, apëton edhe ma i rona, ko ka kujshia i keqin. E për këtar syrë për nga meri sallallahu aleyhi vësallam, ka thonë, alejkum bidjar, alejkum bidjar, alejkum bidjar, alejkum bidjar, alejkum bidjar. Shumë herë ka thonë. Sa që shokë e për nga meri sallallahu aleyhi sallam, kërë ka një për nga meri sallallahu aleyhi sallam të thonë që shtonë, keni kujdes kujshien, keni kujdes kujshien, keni kujdes kujshien, keni kujdes kujshien, keni kujdes kujshien. Ka thonë, kina tutën që atë ditë, mos pështin, për nga meri aleyhi sallam, kujshien hisë. Qas ka e kërë, dhe thëtë, vlethën e mojë. O leze, me bo me qilu kujshie e keqë, dhe gërditët edhe shpija. A për s'ki qef me shkuas të shpija jo. Ama kur qëllon kujshia i mirë, nuk ka të pagu. Nuk ka të pagu, vëllohë. E për këta s'fi lusim Allahum dhe gjelal që kujshit me najbo të mirë. Edhe elhamdullat Allahit në këtë mahalë që ka jemi, a përta një kina kujshit e mirë, të cilët me zveti shëshëror e mene që 50 vjetë, pi kur i kanë prish shpijat në karadak mahalë, kur i kanë prish në bitë pazare, kur i kanë prish shpijat në përcero, e në kanë qitë këto, edhe në ka vazhdu dhe të taj shëshërim. Dhe të këtën mahalën tërë, qashë shumë që ka vazhdu, sa që të thët e kena pas gajle edhe për namuzin e qikave të kujshijës. Qëta i pak ja këna njësë me i prisha, ma përpara në mahalë, nuk nuk i marrë da një gjilipterë, mosil ka mahalë ati. Shka lipti këtu, ha? Mas kujna për shkon, dhe të edhe qëta i kena pas gajle? E për të, në mahalë tërën, dhe të ka pas për kujshive shka natën e ka pas që si ke qurë dritën, dhe kujshive mës ke harru për si firë mu qurë. Po kjo a ka të pagu, mës ka të pagu. Dhe thot, kjo është ma shumë se sahati jo, ma shumë se telefoni jo. Kujshia i mirë, pëse se e din që ti ma në Ramazan, a ma ndështë të kazon gjumëmi, edhe me të blonë zilë të rrë. Ose na kina në mahalë të në kujshia shka petla kurban, i vje jera petlës, e i merë një sahan petla e ta vjenë të shpija. E mos volmi dhe thot, sejnë e tjera të cilat dhe thot, i kemi na për kujshit e ton, isha Allah dhe gjithar i rrë. A ma me bo me që luta një kushja i keqë, ha? Allah i naru. Për këta syje, ka thonë dhe thotë, ma e keqë, ma e ronë se sa kushja i keqë nuk ka. Ka thonë, ashtu sikur e kam provu të hidhërën, por nuk kam provu diçka më të hidhër se sa skamja. Skamja, ashtë punë e keqë. Ka thonë, për nga meri sallallahu aleyhi sallam, në hadithin e tina, ka dhe fakru e njeku në kufra.
Thot hemen ise fukaralık ki aşkın gat kufri. Ne oldu billah. Demek ki hemen ise fukaralık ki aşkın gat kufri. Dersa kufri s'ka da thot mat keçirse se kufri. E për e të këtë arsye, inshallah, Allahu dhe Gjilal nuk na i ban nasip me pas pun me këshit këqi, edhe nuk na i ban nasip, inshallah, Allahu dhe Gjilal që me ranë qatë dërejgjë shka me pas gali dhe thët edhe eksistencen, apo me pas gali dhe thët ftyrën, e me pas gali dhe njëherë në derin, se njeri u ka të njëherë pisë kamjës, e hup edhe në derin, e hup edhe ftyrën, e hup edhe kama, inshallah, Zotin Arun. Ka thonë, o biri im, ti që kur ke dal nga barku i nanës sate, veç i ja ke këthy shpinën dunjojës, dhe njës drejt kahit ahiret. Alin dhe po, ti më e të shku ka vore. Ishtaj, sa ka me të leon Allah, atë le një dita, një ava, një muja, një vjeta, 10 vjeta, 20, 70, nuk ka me rënsi. Edhe atë janë ditë nëmru, edhe ato shpejt vinë, shpejt vinë. E për këtë qështje dhe thëtë, pi momenti që ka del pi barkit nanës, je njësë më për ahiret, e njëri dhe të bukoni menqëm, edhe mu pregaditën që mu këthita Allahu dhe Gjilal me shpirë të pasë. Për thot, largoju armikut. Për thot, e di që e ki armik, po, largoju, mësi ne, afrat. Ruje mikut, ha, dhe të mi rujt mistë, mësë mi hukë mistë, të vetër. Dhe mos u fut aty ku nuk të intereson. E ke po do njerëzi janë si biber, kanë qef muhin, kam osa këta. Ke pun atina, s'ke pun atina, aji ati ashtë. Jo, a nuk kam puna jote? Largo, s'ki nevoj dhe të mi ras hum që ati ku nuk ashtë puna jote. Edhe, masë ne kemi pas mirë. Si të largo është për armikut, nuk vjen me ta me bombe lartë. Si të arru është mikun, kemi pas. Edhe nëse nuk përzish në punë të halkive, dhe thot je i pastë. Po ashtu, ka thonë, e mira e fikë të keqen. Përban punë të mira. Ha? Ato të këqia dhe thot pëshihen, qysh pëshihen, si kur shka uji e shkim zjarën. Për këtë arsye, ka ajet e plot, ka hadith e plot, të cila dhe thot e kanë që të kuptim. E pi haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që ka thonë muadhit kur ka shku për qëmë në Jemen, ka thonë, et bi issejjet el hasenete të mhuha, që të ka thonë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka thonë, ma se cilës të keqe, banin një të mirë, ajo e mira e fshinat të keqe. Dhe thotë, do të më mënu me bo pun të mira, si ku të bojna pun të mira, dhe thotë, fshihin atë të këqia. Edhe ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e sadaqatu tutfi'u ghadaba ar-rabb, sadaqaja. A pisenëve të mira, çka është sadaqaja? Do thotë e shkim hidhrimin e Zotit. Ka hidhrimin e Zotit do thotë sadaqaja e shkim. E në Ramazan muslimanët elhamdullah janë më bujar. Do thotë jo bën iftara, jo bën sadaka, jo bën sadaka e fitrit, inshallah Allahu do të jetë pranon drejtën. Ka hëllë dhe shumë qera, ama si t'i qojnë atë telefon të vënomi, Zoti ju shpërbleft për kohën, e Allahu dhu gjilal i dhavë bereqet e të mira. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.